Nee, meneer Maat Zot, van zwart zijn gaskund vastrim, van dit Maat Zot is studium Korani. Dat je ze ziet door kuptim te doen, ga Korani, en Maat Zot is wetem per merit te tij. Let je gooi me diska interessante, pon ga sura 23, vargu 20, dhe vargje që vijojnë. Thotim Maat Zot, që disa njërës thonin, po të kishte dashur, i gjithë më shishmi, ne nuk do t'i kishim adhuruar ata të tjiret veç Zotit. Vine re se si vazhdojnë Maat Zot, thot, se si e përgjigjën në vazhdimet dhe pse duke si kundron tema. Nuk din asgjë, e braktisin vetë vetën e tyre në konjetura, në hamensime, në kotsira, në shpifje, në gjëra pa lidhje, në konkluzionet pa kuptimta. Dhe vini re, thot i Maat Zot, a mos valju kemi dhënë një libër para këti në të cilin bazohen, dhe që numri ka dhuruar këti vargu? 21. Titulli sura numër 21? Është profetët. Ka në një libër që bazohen këta që thonë këtu? Absolutisht jo. Dhe vazhdojnë, thot i Maat Zot, por ata thonë, kështu i kemi gjetur babalarët tanë që ndiqnin të njëjtën rrugë, dhe ne rregullohemi në gjurmët e tyre. Vinë ato që thash në videon tjetër, që ju tha, falë, po si kur unë t'ju sila diçka që është me drejtë sa jo në të cilën keni gjetur babalarët e juaj? Vinë re, familjarit, ma do diçka tani në fushën psikologjike. Ata u përgjigjen, i Maat Zot nga zajemi në profetit, sepse kjo, cilje profet ka qenë, sepse kjo vëllem për gjithë kohërat. Ata u përgjigjen, ne nuk besojmë në ato me të cilën jemi dërguar. Si i thonin profet Mohamed paqet Maat Zot me to? Nuk besojmë. Qëfar thash ka të bëjmë në fushën psikologjike? As që i dëgjoni, madi nuk donin t'i linit as të flisnin, si profet Mohamed paqet Maat Zot me to. Nuk besojmë dhe pi. E këshë mësua vetë vetën e tyre me caloj adurimesh dhe e kishin dëvështirë atë shkëputin. Si puna atyre raketave që dërgohen hapsirë për studime, që më shumë hargjën kur shkëputin se sa pasi shkëputin. E kanë më dëvështirë shkëputin nga toka se sa kur u thëtojnë për hapsirë. Edhe hargjën më shumë gjysë për madhja gjënë kur shkëputën, se sa në prapsirë. Dhe më thënë, njësë të tile kanë vështirë, janë mësuar dhe edhe pësë është e gabuar, kanë vështirë që të këthe, një Maat Zot në mundësat që kur, mos të imi të tilë, po që të imi gjithë më në rrugën e të Maat Zot, dhe që mos të kemi kur problem të lëmë gjërat e gabuara për të këthyrë në rrugën e të Maat Zot. Amin. Dhe dojë Maat Zot, brez mas brezi. Nuk po se komentova këtë faktin që pse ka e numër 24. Edhe vazhdojmë sot e Maat Zot, ne i ndëshkuam pashmangshmërisht. Konsidero pra se çfarë u ndodhi atyre që bërtitën gënjeshtër. Dhe vini re tani thash se duke sikur mbaroi përgjigje e pyetjes, jo, e Maat Zot po ju përgjigjet pyetjes që thanë. Në vargu 20, pohimit tyre, madhi, po mos kështë dashu Zotin, e Zotin i kështë madhruar ata, tjetë veç Zotit, edhe thanë që përregulloshin gjumët e babalave, dhe thash, dalim të utek vargu 26, ku thuhej për profetin Ibrahim, pasit madhë gjumit thënë, e kur Ibrahim i tha babajt vetë dhe poplit ti, sigurisht unë i konfesoj, i mohoj, ata që ju adhuroni, por jo ato që më ka krijuar, sepse është ai, pasi që është ai që më udhëzon. Pra, ftesa është të qartë. Me që doni të ndiqni gjurmët e babalarëve, ja ku i keni babain Ibrahimin, pa që të mazë gjumit, adhuroni vetëm Zotin si që bënd të aji. Kjo vlen e përsërisë si përgjigje për ata që gjansë më thonë, po këthejmë në fejën e të parve. Fejë e të parve tanë, e të gjithve, është islami. Adhuro vetëm Zotin dhe bëjve për mira. Gjithë më në këta fejë ka zbidu i Maat Zot. Nga Ademi, që i Maat Zot e merë shembull si monoteist, pasi kishte më shumë njerëz.
Ibrahimi, paqet më ardhshme të, por gjithë jemi ke ademi, si ekzistonin. As profeti Muhammed, as profeti Isa, Jezusi, as Mojsiu, Musa, profeti Musa, paqet më ardhshme të, as kush. Adhurojnë vetëm Zotin dhe ftesa ishte për të bërë veprime të mira për të gjithë. Pavarësisht legjislaturave që zbrisnin pastaj si mas kohës.